Good morning, everybody. My name is Neritan Mulay. I'm working for the BRD in Albania. Uh, dear Miss Ambassador Lautin, dear Mr. Colangeli, Director of EBRD in Albania, dear participants from the hotel and tourism industry in Albania, I am honored to open this event today with focus on tourism sector, where we want to give you a lot of feedback on what EBRD is doing in the SME sector to support the SME companies through both advice and finance, thanks to EU funded programs, and also to EBRD instruments. I am pleased that we have today three most important players in this country. The government, we are expecting the minister to come shortly, the EU delegation and the EBRD itself, showing the high interest, the importance that the sector has for the Albanian economy. May I invite now our head of office in Albania, Mr. Colangeli, to make his opening remarks to this event. Mr. Colangeli? Yeah. Okay. Yes. First, I think we greet the minister. Okay. Okay, once again, welcome everyone to this roundtable. Very pleased to see so many of you here, and very grateful for the participation of Minister Klosi and Ambassador Vlahutin to this event. Warm welcome to both of them. Tourism is a key priority for EBRD in Albania. We are strongly supportive of this government's focus on developing this important sector of the economy. And I think there is a big role we can play in many respects in this industry. I will mention four briefly in my opening remarks. First of all, advisory, which is really the reason why we are here today. This is often the first point of contact for us with local entrepreneurs, and an area in which we are keen to do more, much more, given the gap in terms of skills between Albania and more established tourism destinations. We can mobilize expertise in a broad range of fields to support SMEs active in this area, including from international consultants. Neritan will cover this topic in more details in the next session. Secondly, access to finance. This is another significant constraint to growth for companies operating in tourism in Albania. We have a number of tools, of financing tools, that we can deploy to support investment in this sector, ranging from direct EBRD loans and equity participations to support through dedicated credit lines and risk-sharing initiatives with local banks. Again, my colleague Egla to my left here will talk in more details on this subject later on. The third area is broader and relates to business climate. I think tourism is possibly one of the sectors that suffers the most from the structural weakness which undermines investment climate in this country. I'm referring to obstacles such as land titles, informality in the economy, the possibility to resolve commercial disputes in an efficient and transparent manner, and also access to utilities, electricity and water. I think these are all issues that you, entrepreneurs active in this field, experience on a day-to-day basis, and that need to be addressed structurally in order to allow this industry to grow. We have a number of initiatives in this field in Albania. I will only mention one, which is the Investment Council, which EBRD supports. This is a platform for dialogue between business and government. It is chaired by Minister Akmetai. It meets 4 times a year on specific issues of concern to the business community,
We have in the calendar for later this year a session dedicated specifically to informality in the tourism sector, for which, of course, we will be consulting with the industry thoroughly to prepare it. These are supposed to be very result-focused discussions with recommendations coming out of these meetings endorsed by the minister and then followed up by the authorities for implementation. Lastly, I think it is of tourism, which envisages the BERZH. Në turizëm, pra kjo ka të bëjë lidhet me financimet për ndërtimin e rrugëve, por gjithashtu dhe përmirësimin e shërbimeve në qeverisjen vendore, të cilat ka lidhje shumë me përthithjen e turizmit. Gjithashtu ka lidhje dhe me aksesin në, le të themi, në sitet kulturore të Shqipërisë dhe me trashëgimin kulturore. Pra, është një fushë e rëndësishme menaxhimi i tyre. Gjithashtu po mendojmë edhe për investime të cilat fokusohen në zgjidhje, do të japin zgjidhje afatgjata këtyre çështjeve. Atëherë unë do të ndaloj këtu. Po jo përpara se të falenderoj donatorët për rolin e tyre, për këshillimin e tyre në këto workshope dhe sigurisht përfaqësuesin e BE-s. Pra doja jap fjalën ambasadores së BE-s, Sonjës Flautin. Faleminderit shumë, mirëmëngjesit të gjithëve. Kam një fjalim të cilin nuk do ta lexoj. Këto ngjarje janë nga të preferuarat e mia sepse janë mjaft praktike. Kësaj do të përpiqem që të jem mjaft praktike në komentet e mia hyrëse. Më shumë se 90% të shoqërive tregtare shqiptare janë në VM, ndërmarrje të vogla të mesme sipas standardeve evropiane. Turizmi është një prej industrive me rritjen më të shpejtë në Shqipëri. Pra, me sa kuptoj unë, që prej 2016-2017 patëm një rritje prej 13%. Kështu që nuk do shumë mend se një prej investimeve tona kyçe kur bëhet fjalë për rritjen e konkurrueshmërisë ekonomisë shqiptare është investimi në shoqëritë e turizmit në Shqipëri. Në fakt është një matematikë thjeshtë dhe jam shumë mirënjohëse për mbështetjen nga të gjithë kolegët që punojnë në këtë projekt mjaft të rëndësishëm e ne. Ne e kemi nisur këtë ndërhyrje të posaçme me idenë për të cekur 4 vendndodhje të cilat kanë nivele të ndryshme zhvillimi të ofertës së tyre të trashëgimisë kulturore, po ta themi kështu, dhe për të parë se si mund të ndihmojmë për të zhvilluar programe të tjera të cilat do t'i mbajnë turistët në të njëjtën vendodhje për më shumë se sa një ditë apo një natë. Një prej gjërave që unë besoj se është një avantazh mjaft i madh konkurrues kur bëhet fjalë për industrinë turistike, është një lloj kundërintuite, që do të thotë njerëzit nuk e njohin Shqipërinë, kështu që ju doni që t'i tërhiqni turistët, doni që ata të qëndrojnë, edhe çfarë është më e rëndësishme, doni që ata të kthehen. Për t'u kthyer, na duhet të përballemi me një sër sfidash. Një prej tyre është përmendur tashmë nga Mateo, që ka të bëjë me faktin që duhet bërë shumë punë kur vjen fjala për infrastrukturën. Kjo është një pjesë tjetër e investimit tonë, është një investim mjaft afatgjat, ka nisur shumë kohë më parë, edhe për këtë jemi mirënjohës për partneritetin me BERZH-in. Një nga gjërat që kam kuptuar kur kam shkuar në këto 4 vendndodhje, dhe në qoftë se nuk gabohem, është Shkodra, Berat, Fieri dhe Korça. Vetëm duke përmendur emrin e këtyre qyteteve, ju e kuptoni se sa ndryshe janë nga njëri tjetri, dhe ne vendosëm për shembull të përfshinim Fierin sepse donim që
të përballeshim me një sfidë të vërtet edhe të përpiqeshim të shihnim se çfarë mund të bënim me ndërhyrjen tonë për një bashki dhe për një territor që ka trashëgimi kulturore fantastike, por që njerëzit nuk e asociojnë me këtë pjesë të Shqipërisë. Kur bëhet fjalë për infrastrukturën, mos i vlerësoni sfidat. Sfida e madhore, dhe vërtet madhore, është mjedisi, pra mos e në vlerësoni. Unë shpenzoj ndoshta kohën e lirë duke shkuar vërdall, duke parë plazhe dhe duhet shumë, ka shumë për të bërë, sa i përket aksesit, sa i përket ofertës, sa i përket pastërtisë, ka ende një rrugë mjaft të gjatë për të përshkuar. Ne do të investojmë së bashku me BERZH-in, do të japim 40 milion për këtë projekt, faza e parë pilote është 20 milion euro. Tashmë, po përpiqemi të gjejmë ekuilibrin më të mirë midis ndërhyrjes soft, pra të butë, dhe ndërhyrjes së fortë të BERZH-it, sepse një gjë tjetër që ne kemi parë është se ka shumë vendodhje mjaft të bukura, por nuk janë të lidhura. Pra mund të shkosh në Shkodër, por në mënyrë që të shkosh në Theth të duhet gati një ditë e tërë për të udhëtuar në një rrugë të tmerrshme. Kështu që ka copza që janë përpjekur që ti përmbledh, me 17 kilometra këtu, 30 kilometra atje, 10 kilometra diku tjetër. Po përpiqemi që ti shohim këto vendndodhje në një mënyrë, le të themi nga sipër, për të parë se si të krijojmë një qerthull shërbimesh për turistët që duan të shkojnë në Berat dhe duan të qëndrojnë atje për 4 ditë. Këtu ndërmarrjet e vogla e të mesme janë teje të rëndësishme sepse janë shembull të shkëlqyer të restoranteve mjaft të vogla që janë me mëngjes apo restoraneve të tjera. Megjithatë, mund të shkosh në liqen, por nuk mund të marrësh një barkë me qira, ose shkon në vende shumë të bukura dhe nuk ka turizëm aventuror, ose shumë pak. Pra, gjëra për turistë të ndryshëm që do të donin të vinin e të shpenzonin një javë apo 2 në vend. Po kështu, ju konkurroni me tregje mjaft të zhvilluara që gjenden përreth jush. Ju rrethoheni nga vende të cilat kanë industri të mirë zhvilluara turistike, kështu që nuk është e lehtë. Pra duhet të shihni për ato gjërat pikante, ku Shqipëria mund të shohë se është ndryshe nga turizmi që ofrohet në vendet fqinj. Dhe kjo nuk duhet thjesht të përfshi çmimet e ulta vetëm. Nish apo pikante duhet jetë shërbimet mjaft të mira dhe përvoja që turistët nuk mund t'i përftojnë në këto vende të tjera apo që lidhen me këto vende të tjera. Kështu që ndërhyrja jon tjetër në të ardhmen do të jetë po kështu qasja rajonale. Do të përpiqemi të shohim se ku mund të ndihmojmë me programe të cilat e lidhin Shqipërinë si pjesë e një itinerari. Një shembull është rruga dinarike, që do të thotë, kam përshtypjen që duhet ta keni edhe dëgjuar këtë program, ku në thelb mund të ecësh, të marrësh nga malet e Kroacisë në malet e Kosovës, e përgjatë kësaj rruge ka një sër gjërash që jo vetëm janë të bukura, por edhe të zhvilluara sa i takon ofertës turistike. Pra, ka shumë gjëra për cilat ende mendoj se duhet të rahim ide, ka shumë sfida që shtohen. Do të përmend vetëm një që është çështjet e pronësisë, sepse nuk mendoj që asnjë zhvillim serioz mirëfilli mund të ndodhë përpara se sa kjo të zgjidhet. Kjo është tashmë një prej përparësive absolute për ne si delegacion që përfaqëson BE-n këtu. Mbrojtja e konsumatorit, besoj, është shumë e rëndësishme që për njerëzit që vinë në Shqipëri të jetë tërësisht e sigurt që siguria ushqimore, pastërtia e ujit, e gjithçka që përbën një standard të rregullt të merret e mirëqen. Pra, edhe në Shqipëri si vend kandidat për në BE, e po kështu edhe kjo është një ndërhyrje në të cilën jemi thellësisht të përfshirë, e ku kemi një program mjaft të madh të sigurisë ushqimore që fillon tashmë këtë vit.
do të mendojmë se si të përmirësojmë të gjitha këto çështje të lidhura me sigurinë e mbrojtjen e konsumatorit që në fakt plotësojnë gjithçka industria e turizmit ka për të ofruar. Shqipëria është aq e bukur sa mund të zhvilloni turizëm i cili gjallon gjatë gjithë vitit. Dhe kjo është një sfidë tjetër, sepse nuk doni që njerëzit vetëm të vinë në korrik deri në gusht e të shkojnë në Bregdet. Ndërkohë që në Shqipëri moti e vetë pozicioni gjeografik është i tillë që mund të keni turistë deri në dhjetor me një larmi ofertash. Mendoni për përvojat e shkëlqyera kulinare apo për shumë gjëra të cilat mund të zhvillohen. Për shembull e di që ka oferta për njerëz që të shkojnë dhe të këpusin ulli. Është një javë ofertë turistike për ata që duan të çlirohen nga stresi dhe të shkojnë të këpusin ullin dhe të kalojnë një javë interesante atje. Pra, mbështetja financiare për bizneset e vogla është thelbësore për këtë arsye. Tashmë po mendojmë në nivele të ndryshme dhe për lloje të ndryshme mbështetjesh, nga grantet shumë të vogla që mund të japin në kombinim midis granteve dhe kredive të buta, kredive të buta e kredive tjera, pra do të shohim se si të mund të ndihmojmë sa më shumë ata njerëz që kanë ide, që kanë kuraj e që kanë gatishmëri për të lëvizur e për të vepruar edhe me bizneset më të vogla. Thjesht sa për të bërë lakror apo pica. Pra të tilla gjëra, ka kaq shumë që mund të bëhet. E një ambicie tjetër që ne kemi është të forcojmë ekonomitë bashkiake. Mendoj që është mjaft me rëndësi që të dilet e të forcohen ekonomitë bashkiake, sepse këto do të çojnë në kthime shumë të shpejta të investimit në shumë aspekte. Kam qenë në veri para disa javësh, shkuam në Shishtavec. Kjo është një mundësi e jashtëzakonshme për turizëm, por mezi shkohet atje. BE-ja ka përfunduar një rrugë e cila do të hapet shumë shpejt dhe mund të arrish nëpërmjet saj në fshat për kaq, ndërkohë që është një prej destinacioneve më të bukura për ski që kam parë në rajon. Në fakt edhe ju duhet të udhtoni shumë përreth Shqipërisë për të parë se ku qëndrojnë potencialet për të kërkuar ndihmën tonë e për të na ndihmuar, po kështu që të zhvillojmë modelet më të mira se si të mund të ndihmojmë. Mendoj që kjo është me rëndësi. Kemi nevojë për njohuritë tuaja, për përvojat tuaja, për idetë tuaja, për të kuptuar se ku do të kishte më kuptim ndihma jonë. Unë do të ndalem këtu, pasi do t'isha së pari mirënjohëse që të dëgjoja ministrin, por edhe që të dëgjoja disa prej mendimeve tuaja për mënyrën se si të mund ta përdorim sa më mirë këtë sinergji e këtë komunikim për të ndihmuar Shqipërinë të zhvillojë diçka e cila jo vetëm përbën një potencial të dukshëm, por potencial i cili mund të sjellë fitime shumë shpejt. Dhe ky është edhe një tjetër element i turizmit që unë e kam parë gjatë jetës sime, e që mund vërtet jap shtys një vendi, e t'i jap shtys zhvillimit të ekonomisë, e do të thoja edhe shoqërisë së një vendi në një afat mjaft të shkurtër krahasuar me industri të tjera. Do doja t'ju falenderoja shumë që po punoni për këtë çështje. Do të doja të falenderoja të gjithë ata që po kontribuojnë dhe e shoh këtë si një mundësi edhe për të mbledhur ide për ne se si të mund të përmirësojmë apo të harmonizojmë sa më mirë atë çfarë po bëjmë dhe për atë çfarë po përpiqemi të ndihmojmë për rritjen e turizmit në Shqipëri.